Tash i dojet mirë e kshu lop, pula, të hapje farm, kshu ferm, qa qure. Qmimin në me duher, si për sy të mi, si për së mundin e babës. Si sy të mi? Pa më për një. Ah, okej. Kam edhe babin e së mundin. Anë e prajt është që dëmë gjahës më dëmë dojnë me këta, shoqen. Ah, pra. Pra, thëmë, po të shofim. Pra. Pra. Më shku për 3 minutës, po më shku. Vardhe, a sa është vajtë që mi qef lovë atje? E? Atje në Svicela. Shka? Në 60 frank. Që është e dushtë? E jekin, mirë jekin. Që fa frizuar të furë po qalë, që në lovë, farë, farë. Që fa të nërë është mirë, në që bitë dhe është atje. Më ndojsh mjekën që është tu, më kofizohë mjekë. Kej që është tu. Më flokë mjekë që është tomën e. A ti e në Kroaci, edhe në Sloveni. Kej, fa në po qëllëshen. Ja. Fa në po qëllëshen. Ma ka dhe ferma. A? Ka dhe ferma që qëtje. Që i ke flokë në Zicër dhe? Germania. Lovle. E shku... Në Slovenijë, ku në stikë, që në vende, qëllëshin fama, qëllëshin këtë në zarë pikë për. A e fojshë anglisë, fojshë. Forë, forë, forë. Në Zvicër e kemë fortë. Kush? Në Zvicër, në flokët. E me bërë, isha Allah, isha Allah kësmet të folim e qatë që këtë dëmë, e më spesë që e një firma tja. Me punu, do punëtoj një mërë të mirë. Që një firma? Që një vendë? Ka gjurë një, në Serbojnë në rëmë, një këmë një njësë pizarë, ose. Andretu fitë. Bërë atu një njësë. Që do dhëmë, ja? Reshia, Andrea është flejtë. Leve, me. Kape, kape. Zemë gëma në i për ty. Të lëmë të rëshimë, të tyri. A, shashimë për makronët e mira. Super shimë. A, shë kësha pasë që më ndërësh me djathë. Kërë ndrësha, me djathë ndrësha. Cak, cak. E, vërë pa.